Vetë qefi i bëhet. Na mërzitet Leo atë qunë, rini ur. Të mërzitet drejtori, si do bësht ti pastaj? Drejtori vjen dimon. Êshtë pjesës kohadrës. Leo, nuk di të bësh shaka, vetëm do të zihesh. A ty duhet me ta nxije për Valentinin. Leo, unë jam e keqja, e kam thënë, unë jam ajo me keqja, ajo, po... Qa ti bësh që preferencë ty nuk kam hiq? Edhe unë jam të mërzit. Valla, vetëm preferencë ty nuk kam kurrier. Si po ti jesh mashku i fundit në planet. Valentin, po mu am ke? Po të shketi që e nga tro vetë me Leon më bu. Oke. Tani, sot dhe tujte kamenet larkë Leos. Tash pëj lajë që të. Leje besu se kiti të finë në kamenet. Tali? Kush i ka e në të? Maria, që lajë e në? E lashë, po ja. Si të ushte, ja. Po jo si të. Tash hajt, po rri që po rri për lajë. Po jo, a petë rri. Oke. Valentin, hajtë të rrim bashkë, pak të në... Hajtë dhe ndë nga vëmë se do dërgullojtë roba. Pa dhe këtu shmi zëmë kohën bashkë. Për rrgulloj dy roba, Andre. Qa të kohë që në kanë ngellë. Roba ti për menë. Ajda kemë zime të rrgullu. Shumë rrezik shme, man. Po kishe me më po të dole. Qa po më flokët? Aja mojë mali ju? Na, unë i të dyja. Na. Se sa shkova, më rrëva punë zyrë, kështë. Unë do bëjt dusha lisë. Edhe unë do bëjt futit atë me, po ishte gëzime nëse futa, dhe ma shpipin. Sa shkova që vëllat, në një rinë aty gjasë në banë. Po, pra, po. Gëzimin e diti mos i është. Gjove që urej më shumë, është kur bëjt dusha dhe rinë gjithë i klasë. Rjenë familje dhe të vjezorë, jo më këtu. Qa dhe i bësh ati, s'ke qa i bënë? Nuk zëmenë.